Një dit pasi kuvendi miratoi ndryshimet në kodin zgjedhor sipas vendimeve të gjykatës kushtetuese, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha u ka kthyer përgjigje zërave kritik që cilësuan si marrëveshje mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Në një deklaratë për mediat, lideri i opozitës u shpreh se nuk pati reformë zgjedhore, pasi nuk u trajtua asnjë nga rekomandimet e OSB Odirit për zgjedhjet e lira dhe të ndershme, ndërsa ndryshimet ishin vetëm reflektimi vendimeve të kushtetueses. Gjatë dy ditëve të fundit, ju keni ndigjuar të shqiptohet dhe lakohet fjala reformë zgjedhore apo pakt marrëveshje Berisha-Rama. Nuk ekziston absolutisht asnjë marrëveshje lidhur me reformën zgjedhore. Dy problemet e trajtuara nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste vetëm me zbatimin e dy vendimeve të gjykatës kushtetuese. Theksoj përsëri se kjo nuk është reformë zgjedhore dhe nuk trajton asnjë nga problemet madhore të zgjedhjeve në Shqipëri, si blerjen e votës, makinerinë elektorale të partisë shtet dhe përdorimin e të gjitha resurseve të saj njerëzore, logjistike, financiare për kontrollin e vullnetit të zgjedhjeve. Kreu Demokrat u ndal te votimi i diasporës duke akuzuar kryeministrin Edi Rama se prej vitesh bllokoi votimin e emigrantëve dhe u detyrua të lejonte shqiptarët jashtë vendit të ushtrojnë të drejtën e votës vetëm pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Berisha deklaroi se falëndërhyrjeve të opozitës u rrëzua plani kryeministrit për të bërë votimin e emigrantëve përmes platformës i Albania dhe postës shqiptare. Edi Rama e ka kundërshtuar në mënyrë të prerë dhe kategorike këtë të drejtë kushtetuesve të shqiptarëve jashtë vendi. Në këtë proces, Edi Rama kërkonte që çdo operacion të kryhej nëpërmjet portalit tashmë të shqyr dhe të manipuluar i Albania dhe postes militante shqiptare. Të gjitha këto u rrëzuan dhe u vendos që për këto qëllime të kontraktohet një post serioze ndërkombëtare, e cila nuk do sjell asgjë në postën shqiptare, por në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Lideri i Selis Blu kishte një përgjigje edhe për kritikët lidhur me listat e hapura, ndërsa theksoi se Partia Socialiste ishte për mbajtjen e Hersit, duke ulur në 7000 vota, ndërsa me insistimin e opozitës Hersi është hequr. Partia Socialiste propozoi që Hersi të zbritej në 7000 vota. Partia Demokratike kërkoi heqjen fare të Hersit, që vendet në listën e hapur të fitohen nga deputeti apo deputetët që kanë marrë qoftë dhe një votë më shumë për spekulimin e tmerrshëm masiv që bëhet. Deputet partisë, deputet të popullit, qesharake. Çdo deputet në listat e partisë është deputet i partisë. Përndryshe, ai e ka të lirë të jetë deputet i pavarur. Kryedemokrati e mbylli deklaratën e tij duke shprehur edhe njëherë bindjen se në mungesë të një reforme zgjedhore të mirëfillt, me kryeministrin Edi Rama nuk mund të zhvillohen zgjedhje të ndershme, ndërsa u bëri thirrje qytetarëve të vijojnë betejën për t'i dhënë vendit një qeveri teknike që do të garantojë kushtet që shqiptarët të votojnë të lirë.